Oh. Skena dramatike vi nga kamerat amatore të turistëve në Washington që arritën të fiksojnë atë çfarë ndodhi te internet pas orës 14 në orën lokale në bulevardin që lidh shtëpinë e bardhë me ndërtesën e Kapitolit ku funksionojnë Kongresi dhe Senati. Policia tenton fillimisht pa qelluar të ndalojë një makinë të zezë në timonin së cilës është një grua dhe në sundilin e pasme fëmia e saj një vjeçar. Megjithë përpjekjet ajo vazhdon të shmanget policëve të shumtë dhe agjentëve të sigurisë të cilët përplasen dhe me bordurat rrethuese të Kapitolit. Në fund policia arrin të qelloj Miriam C, 34 vjeçare, ndërkohë që fëmia e saj, vajza 1 vjeçare mbetet e paprekur. Një policë është plagosur, por gjendja e tij është e qëndrueshme. Edhe deputetët, pasi bie sinjali alarmit në Kapitol, nxitojnë të largohen menjëherë nga salla e mbledhjeve. Pamjet janë dramatike. Më pas bëhen të ditura detaje. Miriam C është një grua e qetë, e lumtur dhe ka një punë si higjieniste dhëmbësh që i siguron të ardhurat mjaftueshme. Askush që e njeh nuk arrin të jap shpjegime për arsyet që mund ta kenë shtyrë në këtë drejtim. Vetëm pak ditë më parë një ish marinës hapi zjarr brenda një baze amerikane pikërisht në Washington, duke shkaktuar 13 viktima.